Mirëmëngjes nga Ditari orës 9 në A2 CNN, pas pak minutash do të ndiqni. 21 janar 2020 dhe si sot 100 vjet më parë u mbajt Kongresi i Lushnjës. Në lidhje me këtë datë, por edhe një shekull kuvent, parlamentarë dhe ish parlamentarë janë thirrur sot në Selin ku mbajt Kongresi. Gjatë ditës do të mbahet edhe një konferencë shkencore. Një person ka mbetur i vdekur mbrëm pasi u qellua marrëmzjarri në zonën e Astirit në Tiranë. Persona ende të pa identifikuar ekzekutuan me armë Vilson Tafçiun, rreth 28 vjeç, i cili ka gjetur vdekjen. Tjetër antar i bandës së Durrësit përfitoi ulje dënimi dhe u lirua nga burgu. Sardian Sulejmani, bashkëpunëtori i Endrit Dokles në atentatet e Durrës, përfitoi 4 vjetë 10 muaj ulje dënimi dhe u la i lirë nga gjykata e Fierit. Zonja dhe zotëri, mirëmëngjes, por i takohemi edhe sot në këtë transmetim të drejt për drejt në Ditarin orës 9. Si çdo herë tjetër do të merrni raportime të drejt për drejta për mbledhje informative dhe biseda në studio për të gjitha zhvillimet e aktualitetit si këto. Organizata Lider në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në Europë shkrua një letër tjetër kryeministrit Rama, kryebashkiakut Veliaj dhe presidentit Meta për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Godina u rendit ndër objektet më të rrezikuara të trashëgimisë kulturore në Europë. Hashim Thaçi shpall dekretimin e Albin Kurtit për kryeministër. Lideri i vetëvendosjes ka 2 avafat për formimin e qeverisë. Kurti refuzoi takimin me Thaçin dhe kërkoi marrëveshje pa ultimatume me kreun e LDK-s. Reimana ju prezantua zyrtarisht tek Barcelona B dhe nisi me njerë stërvitjen me ekipin e 2 të katalanësve. 50 milion euro kushton prishja e kontratës e 22 vjeçarit për të gjithë klubet që do t'jenë të interesuara për Manajt deri në qershor të vitit 2023. Të nderuar shikues, me zhvillimet e orëve të fundit nga aktualiteti në vend, e nisim dhe këtë hapësirë informative. Një person u ekzekutua mbrëm marrëmzjarri në zonën e Astirit në Tiranë. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:45 minuta në një rrugicë në afërsi të një lokali. Persona ende të pa identifikuar kanë qelluar me armë shtetasin Vilson Tafçiu, rreth 28 vjeç, i cili ka gjetur vdekjen. Menjëherë në vendngjarje kanë shkuar shërbimet e policisë, të cilat kanë bërë rrethimin e zonës në një perimetër të gjerë. Janë ngritur pika kontrolli në të gjitha akset rrugore, si dhe vijon puna nga grupi hetimor për sqarimin e rrethanave të ngjarjes, grumbullimin dhe fiksimin e çdo prove që do të çonte në zbardhjen e kësaj ngjarje, identifikimin dhe arrestimin e autorëve. Mësohet se viktima ishte dënuar me 1 vit burg në Francë në vitin 2018 për shpërndarje të lëndëve narkotike, ndërsa ishte deportuar pasi kishte qëndruar 8 muaj në paraburgim. Ndërsa lirimi i Endrit Dokles në janar të këtij viti u parapri nga ulja e dënimit dhe lirimi i një tjetër antari të bandës së Durrësit. Sardian Sulejmani, i dënuar me 25 vjet burg, ka lënë qelit në tetor të vitit të kaluar. Sardian Sulejmani ka dalë nga burgu më 11 tetor 2019. Ai ishte dënuar me 25 vite heqje lirie nga krimet e rënda në 2012 si një nga antarët e bandës së Durrësit. Vendimi për lirimin e tij është firmosur nga gjyqtari Piro Sota i gjykatës së Fierit. Gjyqtari Sota ka vendosur të pezullojë pjesën e mbetur të dënimit të Sulejmanit, 4 vjet 10 muaj e 17 ditë, dhe të urdhërojë lirimin e menjëhershëm të tij nga izolimi në burg. Gjatë kësaj kohe, Sulejmani duhet të mbajë kontakte me shërbimin e provës dhe nuk duhet të kryejë asnjë vepër penale. Gjykata e Fierit listonte 10 arsye pse Sulejmani plotësonte kriteret për lirim të parakohshëm dhe se mund të rintegrohej në shoqëri. Mes tyre ishte sjellja mirë në burg, babai i moshuar, i sëmurë dhe i vetëm në shtëpi, si edhe një kontratë punësimi me një kompani ndërtimi. Sipas gjykatës, kur është përfshirë në krim, Sulejmani ka qenë në moshë tepër të re për të kuptuar pasojat e veprimeve të tij.
E ne rikthehemi zhvillimeve të politikës në vend. Kuvendi zhvilloi mbledhjen e parë në këtë sesion. Kryetari i Kuvendit, Gramoz Ruçi, e quajti hapjen e negociatave si prioritetin kryesor të gjysmës së parë të vitit. Artur Metani u zgjodh inspektori i lartë i drejtësisë, ndërsa Milva Ekonomi, kryetare e re e Komisionit të Ekonomisë. Të re në dispozicion, deputetët do të jenë më të informuar për përmbajtjen e ligjeve apo vendimeve që votojnë, dhe votimi i parë ishte pikërisht për zgjedhja e Artur Metanit si inspektor i lartë të drejtësisë me 98 vota, përfshirë dhe ata të opozitës. Avokati i shtetit ishte i pari në listën e KED. Për shkak të konfliktit të interesit, motra e tij, deputetja Eglantina Gjermeni, nuk mori pjesë në votim, pasi kishte njoftuar me shkrim kryetarin e Kuvendit Ruçi. Beton. Urime. Në një vit e gjysmë të mbetur mandat nga mandati aktual, në synim për të siguruar një të tretë qeverisës, maxhoranca i ka të qarta prioritetet e saj. Përfundimi i reformës zgjedhore, pas konsensusit të arritur me opozitën parlamentare dhe atë jo parlamentare, edhe do të miratojmë ligje të reja në fushën e marrëdhënieve me natyrën, shfrytëzimin e burimeve natyrore, ato të mjedisit, për të harmonizuar legjislacionin antizizmik dhe ato për përballimin e fatkeqësive natyrore. Maxhoranca dhe opozita në Kuvend e lexuan njësoj përfshirjen e opozitës jashtëparlamentare në reformën zgjedhore, që duhet të përmbyllet brenda 15 marsit. Megjithatë, Rudina Hajdari premton rezistencë ndaj dy të mëdhenjve. Kjo reformë nuk duhet të mbetet peng dhe retorik dhe të kthehet në një alibi për një pazar të radhës. Ne duhet të testojmë çfarë duan qytetarët shqiptar dhe të japim atyre të drejtën e kësaj, duke e testuar ndoshta edhe përmes një referendumi. Komisioni, jo pa qëllim, nuk kaloi asnjë amendim në votim me synim për të krijuar gjitha mundësitë edhe opozitës jashtëparlamentare që të gjejë një mekanizëm si të kontribuojë e të japi konsensusin e vet për reformën. Kjo është hera e dytë që teknologjia u vihet në dispozicion deputetëve në sallën e seancave. Në 2013, Josefina Topalli i pajisi me kompjutera desktop që u larguan sapo Ilir Meta i zuri vendin. 21 janar 2020 dhe si sot 100 vjet më parë u mbajt Kongresi i Lushnjës në lidhje me këtë datë, por edhe një shekull kuvend. Parlamentarë dhe ish parlamentarë janë thirrur sot në Selin ku mbajt Kongresi. Janë planifikuar edhe një sër aktivitetesh të tjera, sikurse është mbajtja një konference shkencore dhe një ekspozite në Pallatin e Kongreseve, kushtuar 100 vjetorit të Kongresit dhe rrugtimit parlamentar shqiptar. Para se të shkojmë në Lushnjë në një bisedë me kolegen Elona Gjylmi, prej ku do të na direkt atmosferën nga atje, do të zhvillojmë në studio një bisedë me drejtorin e Arkivit Qendror të Shtetit, zoti Ardit Bido, i cili është bashkuar me ne. Zoti Bido, mirëmëngjes dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Një shekull parlamentarizëm shqiptar. Sot është koha kur ne rikujtojmë vit për vit historinë, edhe pse ky është një vit jubilar. Çfarë mund të themi sot kur kemi 100 vite parlament, nga Kongresi i Lushnjës e deri më sot kur Kuvendi është modernizuar, megjithatë ka kaluar probleme të cilat ndoshta do të na duhet na rikthejnë në retrospektiv për të na kujtuar historinë deri më sot. Besoj se Kongresin e Lushnjës në fakt na e kujtojmë shumë pak edhe vetëm në momente jubilare të përvjetorit të tij, siç është ky 100 vjetor. Dhe nga ana tjetër besoj se duhet që Kongresin e Lushnjës ta kujtojmë shumë herë më shumë. Cilat janë dy momentet thelbësore për ta thjeshtëzuar pse Kongresi i Lushnjës është një datë e veçantë e historisë sonë kombëtare. Së pari, ai është një vetë organizim i kombit ton, pa ndihmën e të huajve, pa shtysën e të huajve. Pra një vetë organizim ku përfaqësues të krahinave të ndryshëm të vendit, të zgjedhur kryesisht rregullisht prej bashkive të kohës, le të themi, u mblodhën dhe vendosën dy momente simbolike të rëndësishme që ne duhet i përkujtojmë në vimësi, që besoj se janë frymëzuese për ne. Së pari, vendosën që përballë çfarëdo lloj tendence të jashtme, të ruhet integriteti territorial i aq sa kishte mbetur nga Shqipëria e londineze e 1913-s, dhe të mos bënin asnjë kompromis mbi këtë sovranitet të kombit tonë. E dyta, vendosën që Shqipëria tashmë do të duhet që të drejtohej përmes përfaqësuesve të kombit, të cilët zgjidheshin rregullisht nëpërmjet një parlamenti pra të zgjedhur rregullisht nga qytetarët e vet, dhe
për herë të parë nisi në Shqipëri demokracia. Duhet për të bërë pak analogji, sepse është shumë e rëndësishme për të kuptuar. Kongresi i Lushnjës ka zhvilluar punimin në vitin 1920. Pra le themi vetëm 8 vite pas pavarësisë së Shqipërisë, prej të cilave me përjashtim të 2 viteve të para që prapë mund të themi se kishte qeverisje, sepse shumica e Shqipërisë ka qenë e pushtuar vazhdimisht nga 1912 e deri në vitin 1920. Shqipëria nuk kishte fare qeverisje në pjesë më të madhe se koha. Nga 1914 deri në 1920 nuk kishte qeverisje. Pra, ky është momenti i parë ku shqiptarët u vetë organizuan për të vendosur se çfarë fatesh do të kishte kombi. Pra duket se mirëfilli 1920 shënon etapën e re edhe të demokracisë, por edhe të më vonë të modernizimit të parlamentarizmit. Të shtetit shqiptar, praktikisht të themelimit të institucioneve shtetërore shqiptare dhe është shumë e rëndësishme për të kuptuar që herën e parë që shqiptarët u vetë organizuan për të themeluar institucionet shtetërore, vendosën demokracinë, vendosën parlamentarizmin. Në ndryshim nga vendet e tjera të rajonit, që ka arsye objektive sepse e nisën shumë herët historinë e tyre shtendërtuese, që kaluan periudhë të gjatë monarki absolutiste, pastaj monarki kushtetuese, pastaj arritën që të kishin një monarki kushtetuese autoritariste, pastaj arritën që të kishin një sistem demokratik, shqiptarët kur e nisën, vendosën që të kishin demokracinë, zgjedhjet e lira, parlamentarizmin, si formën se si duhet që të ndërtojë Pra, shoqëria Shqipëria dhe shqiptarët para 100 vitesh e nisën me demokraci, por sot kur e kujtojmë pas një shekulli, e nisën mirë. Në fakt, ka më shumë se 2 ose 3 elemente frymëzuese që mund të shërbejnë edhe aktualitetit politik apo jo. Padyshim. Duke nisur nga kjo, vetë ndërtimi, autonomia ati momenti edhe mungesa e ndihmës, gjithçka e më vetësishme. Padyshim. Ja, për mua është një ndër momente më frymëzuese të historisë kombëtare dhe që në fakt shumica dërmuese e historianëve bien dakord në këtë, nuk është ndër ato momente të cilat prodhon debate. Ndoshta prandaj nuk e kujtojmë shpeshherë sepse jemi pak të përqendruar atje ku prodhon debate dhe intrige dhe përplasje se sa në këto momente që janë përbashkuese. Dhe është e rëndësishme që ne nisëm mirë. U zhvilluan 2 palëzgjedhje demokratike, me pluraliste, me ide dhe kundër ide, me debate parimore dhe jo parimore, por ama me debate, me palë. Në vitin 1921 dhe 1923, të cilat janë produkti Kongresit Lushnjës, të cilat ne do t'i shinim si zgjedhje të mirëfillta pluraliste, pastaj vetëm në vitin 1991. Pra e nisëm mirë, e prishëm rrugës për ta rregulluar, për t'u rikthyer në pluralizëm dhe në demokraci vetëm në vitin 1991. Dhe ja të kemi sot ku na shërben si frymëzim kongresi i parë i Lushnjës, i para 100 vjetëve. Kjo na tregon se duhet të na shërbej për frymëzim, duhet ta kujtojmë më shpesh, nuk duhet të presim vetëm këto momente jubilare për ta kujtuar, por duhet ta kujtojmë më shpesh, jo për të parë të shkuarën, sesa për të parë të ardhmen dhe për të kuptuar që kemi një traditë, kemi mundësitë, kemi aftësitë, i kemi të gjitha parakushtet në mënyrë që ne të mund të prodhojmë një shoqëri të shëndetshme dhe plurale. Megjithatë, ne rikujtojmë ose bëjmë nostalgjik në përvjetore dhe ditë si këto. Punimet e Kongresit e Lushnjës u zhvilluan në një periudhë 21 janar, 31 janar të 1920-s. Arkivat e shtetit besoj disponojnë dokumentet të cilat flasin më shumë se këto datat përgjithshme në histori. Ju më thatë se kjo është një periudhë që nuk provokon shumë debat, por a ka elemente të debatueshme të cilat ndoshta mund të sjellin vëmendje sot? Në kuptimin historik ka momente të paqarta. Në fakt, nga Kongresi i Lushnjës ne kemi një proces verbal të njësuar me originalin, pra nuk e kemi as originalin, të cilin e ka njësuar me originalin pak ditë më vonë, kur qeveria kishte hyrë në Tiranë tashmë në kryetari i Kongresit të Lushnjës Sotir Peci, po që dhe në atë përmbledhje proces verbali ka disa momente të cilat mbeten të paqarta. Për shembull mbetet e paqartë që s'mund ta definojmë 100% se cilët çfarë ka ndodhur me delegatët. Pra kemi 95% delegatëve shumë qartazi, ka mungesa të cilat mund t'i qartësojmë përmes dokumenteve të tjera. Nuk dim se çfarë ka ndodhur me disa të tjerë që janë zgjedhur delegatë, pse nuk kanë qenë Kongresin e Lushnjës, çfarë ka ndodhur me ta. Ka momente pra të paqarta historike, bëhet fjalë për një periudhë ku dokumentacionin ne kemi më së shumti fal këtyre figurave që jo vetëm ishin drejtues politik të shtetit, siç është Sotir Peci në rastin konkret, apo në momente tjera siç është Lef Nosi, por edhe kujdeseshin që ti dokumentonin edhe ti ruanin edhe rrjedhimisht na mbeteshin edhe sot si dokumente. Pra pasuria vjen kryesisht nga personalitetet e kohës. Nga personalitetet cilët edhe drejtonin një herazi luanin edhe rolin e arkivuesit të ardhshmes. Por këto janë paqartësi të, le themi, të detajeve.
Ka mjaft dokumente kujtime për sa i përket kësaj periudhe se si Kongresi Lushnjës u prodhua për t'ju kundërvënë një qeveri që ishte krijuar me mbështetjen italiane e qeverisë së Durrësit dhe që praktikisht po lëshonte peh ndaj Italisë në një moment kur Italia kishte pushtuar Vlorën dhe donte ta aneksonte Vlorën. Do kishim sot kufit në le themi në Myzeqes, atë kalonim urën e Mifoli, do kishim kufir shtetëror, do hynim në Itali, nëse s'do t'i ishte kjo lloj ndryshimi i kursit ton historik, kur trupat franceze dhe trupat greke tentonin të zvendësonin trupat franceze në Korçë dhe do kishim rrezik kufi sapo kalonin po Gradecin, kur trupat serbe kishin hyrë në territorin e Shqipërisë në veri, hynin dhe dilnin lirisht dhe rrjedhimisht do të mundet që pasi kalonim Kalimashin të kishim prak kufi. Pra, është një moment deciziv që shqiptarët thanë jo më. Dhe kur themi shqiptarët, elita politike dhe intelektuale e kohës, nuk kuptojmë edhe një pjesë të mirë të atyre të cilët bënin pjesë në qeverinë e Durrësit, sepse atje nis në një sherrnaj të brendshme e qeverisë së Durrësit dhe të Kongresit të Durrësit, që po shihnin që rruga që po ndiqej ishte dëmshme për kombin shqiptar dhe ndaj vendosën që të therasin përfaqësues të kombit, të zgjedhin një qeveri të re, delegacionin i cili shkon në konferencën e paqes Parisit të jetë i padiskutueshëm mbi sovranitetin e Republikës së Shqipërisë dhe të prodhojnë parlamentarizmin. Pra mund të quajmë 10 ditë janarit 1920 një luftë intelektuale, politike e kohës, por çfarë thonë dokumentat? A kishte rezistencë, a provokoi polemikat kohës? Në fakt nuk ka nisur punimet në datë 21 janar. Në datë 21 janar do të duhet kishin nisur punimet, mungesa e delegatëve bëri që mbledhje parë të dështoj praktikisht, dhe kjo është përcaktuar qartë në dokumentet historike. Padyshim kishte një pjesë ende të elitës së kohës, e cila ishte edhe filo-italiane, edhe i mbështeste fuqimisht vendimarrjen e Kongresit të Durrësit, por që më pas Kongresit Lushnjës dhe pas si u tregua një forcë e pandalueshme e shumicës dërmuese të përfaqësuesve të elitës politike dhe intelektuale të kohës, edhe ata nuk kishin çfarë të bënin më. Pra, është në mbeten kundërshtar të Kongresit Lushnjës gjatë periudhës së parë Myfit Libohova, mbetet kundërshtar Preng Bibdoda, mbetet kundërshtar Mustafa Merlika Kruja dhe personazhe të tjera, Shefqet Vërlaci, cilët ishin një kurs sekondar intelektuale ose politikanësh ekzistonte edhe aso kohë. Padyshim, por që pasi u vendos qartësisht se ajo çfarë vendosi Kongresi Lushnjës do të zbatohej, gradualisht dhe këto personazhe u kthyen e kthyen kursin e tyre drejt vendimarrjes së Kongresit të Lushnjës. Dhe Kongresi Lushnjës, prej Kongresit Lushnjës kemi faktin që Tirana sot është kryeqytet. Prej Kongresit Lushnjës kemi disa vendimarrje të cilat kanë lënë rrjedhoja pozitive afatgjata në kombin tonë. Megjithatë, sot tek rikthehemi historisë, si është interesimi, sa shpesh rikujtojmë sa interes ka për dokumentat dhe a ka ende për zbardhur, sepse Arkivi i Shtetit është përgjegjës për gjitha ato? Shumë rrallë, shumë pak. Sepse thënë nga ju? Shumë pak ka qenë gjithmonë. Unë besoj se ne duhet që të tentojmë të ndryshojmë qasjen, sidomos universitare, pra të nxjerrim, të thithim studentët të paktën, pra ta nisim me brezin e ri. Dhe këtu kemi disa arritje. Sistemet elektronike që kemi fund në arkiv kanë bërë që tashmë për herë të parë brezi 9-35 vjeç është dominant ndër studentët. Më thoni, si rezulton marrëdhënia e tyre? Brezit të ri me sistemet elektronike që në fakt sigurojnë shumë informacione. Po, ajo bëhet për të prodhuar këtë pasojë, pra ati vendos sisteme të reja cilat e bën qasjen më të lehtësueshme në mënyrë që të nxisësh brezin e ri dhe them edhe një herë ka rezultate, por gjithsesi nuk besoj se janë të mjaftueshme, besoj se ka ende shumë punë për të bërë. Përsa i përket qasjes që ne kemi ndaj historisë, ne përkujtojmë, po e them edhe një herë, sidomos momente që na përbashkojnë, siç është Kongresi Lushnjës, ne i përkujtojmë shumë rrallë. Kur flasim për debatin 28-29 nëntor, ne kemi të përvitshëm. Kur flasim filloi tani dhe kjo historia Republika 11 janar apo 21 janar 25, se kemi të përvitshëm. Kur vjen momenti për momente të cilat duhet të na frymëzojnë dhe që janë të pakundërshtueshme dhe që shumica bien dakord me të njëjtën qasje historike, atje medias nuk i përbën interes se lajmi keq përbën lajmi mirë,
historianët e lënë disi pasdore. Ndoshta fakti që jeni ju sot këtu provon të kundërtën. Sepse media po jep vëmendjen. Është 100 vjetor. Nuk është. Në fakt ka pasur një zë të ngritur edhe nga politika këtë vit për 21 janarin dhe kongresin e Lushnjës. Po është 100 vjetor. Vetëm për këtë motiv. Po 99 vjetor nuk u bë kjo gjë. 98 vjetor nuk u bë kjo gjë. Po vjet po ashtu ishte Shërnaja 21 nëntor vjet. Po ashtu ishte par vjet po ashtu ishte kjo lloj Shërnaje. Pra na nxit pak Shërnaja. Kemi si sport kombëtar. Pse zbehet rëndësia e këtyre datave ose pse lindin konflikte mbi rëndësinë e datave? Ndoshta se bijmë dakord gjithë. Bijmë dakord gjithë që Kongresi i Lushnjës është një ditë e bardhë historike e kombit tonë. Në çastin që bijmë dakord gjithë, e lëm atë dhe fillojmë sportin tonë të dashur të zihemi me njëri tjetrin për t'i treguar tjetrit që ti e ke gabim që mendon se është 28 nëntori, unë e kam sakt që mendoj që është 29 nëntori apo e nasjellta. Dhe këtu kemi dakordsi të plot me sa duket. Për 21 janarin kemi, për Kongresin e Lushnjës ka një dakordsi të plot. Kuptohet ka gjithmonë zëra kundër, po dakordsi shumë të madhe, një konsensus masiv që kjo është një ditë e bardhë e kombit tonë, është një ditë kyçe që prodhoi pasoja, rrjedhoja politike pozitive për kombin tonë, dhe ndoshta prandaj e lëm pasdore. Ky është kongres i cili thyen dhe elitat. Pra le themi elita që prodhohet, elita politike pas Kongresit Lushnjës, që formatohet fillimisht me figura kyçe si Noli dhe Zogu, po dhe figura të tjera, se Noli dhe Zogu dalin në krye Vetiu, po janë dhe figura të tjera. Është një elitë e re politike përkundrejt elitës politike të para 1920-s dhe që jep hov nacionalizmit shqiptar që ishte shumë i nevojshëm për efekt të shtetëndërtimit të asaj periudhe. Pra, janë një sër simbolika. Nuk e di sa dakord jeni se ka disa koincidenca dhe disa ngjashmëri elementësh nga 100 vjet para deri më sot me parlamentarizmin, por edhe me figurat. Historia është evolutive. Parimet janë diakronike. Dhe ndër parimet diakronike dhe prandaj po i qëndrojmë së shumti këtyre momenteve. Demokracia sot ne bijem dakord që duhet të prevalojë. Dhe demokracinë e kishim vendosur që në krye të herës në vitin 1920 që duhet të prevalonte. Parlamentarizmi ne bijem dakord që duhet të prevalojë. Parlamentarizmin e kemi vendosur që në 1920 që duhet të prevalonte. Ciklimin e brezave, pra mos ndodhjen që siç ndodh në regjimet diktatoriale, siç është dhe në rastin e Shqipërisë komunizmi, që deri në fund, pra shumica vendimarrëse ishin partizanët e 44-s. Pra plaket i gjithë brezi politik. Pra ciklimin e brezave, ne sot mendojmë se duhet prevaloj, e kemi vendosur që në krye të herës që duhet prevaloj. Pra me sa duket ka mesazhe të rëndësishme dhe apele që mund t'i marrë dhe t'i përthithi politika, nuk e dim sa e gatshme është sot. Mesazhet afatgjata, ato parimoret. Sot i bido unë ju falenderoj që me analizën tuaj me dokumentat na rikthyet në retrospektive dhe na bët t'i kujtojmë disa data të rëndësishme për shqiptarët. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit sot këtu. Ndërkohë është momenti për të shkuar atje, në vendin e ngjarjes edhe pse të para 100 vjetëve, në Kongresin e Lushnjës ku sot fillon agenda festive e këtij 100 vjetori dhe Elona Gjyrmi na pret për të na dhënë më shumë informacione se si do të jetë dita e sotme në Lushnjë. Elona, ne presim në një komunikim të drejtë për drejtë, me sa duket gjithçka nis në shtëpinë e Kongresit. Elona, mirëmëngjes dhe mirë se vjen. Shëndes, Alba, në fakt tu sapo mbriti kryetari i parlamentit zoti Ruçi, i cili pritet të mbajë një fjalë dhe i gjithë aktivitetin në shtëpinë ku mbajt Kongresi i Lushnjës në 1920 do të zgjasë rreth gjysmore, por në të gjithë qytetin janë parashikuar aktivitete në përkujtim të kësaj dite. Kujtojmë që deputetët e zonës opozitës re parlamentare kërkuan që të shpallej festë kombëtare, madje ngritën dhe ditën e dieshme në parlament si shqetësim faktin që 21 janari nuk është ende festë zyrtare dhe kombëtare, por do të punohet dhe ndoshta vitin tjetër mund të jetë një ditë pushimi. Zoti Ruçi do të mbajë një fjalë, ndërkohë sipas burimeve nga kuvendi është dërguar ftesë të gjithë ish kryeparlamentarëve, pra paraardhësve të zotit Ruçi për të marrë pjesë në aktivitetin e ditës së sotme dhe ashtu në aktivitetet e tjera që organizohen në Tiranë. Kujtojmë që kemi ekspozita apo dhe konferenca shkencore pikërisht për 100 vjetorin e parlamentarizmit shqiptar, por deri në momentet që flasim në Lushnjë nuk ka mbritur askush tjetër përveç zotit Ruçi dhe deputetëve nga të gjithë krahat në parlamentin e Shqipërisë.
Elona, do të kemi mundësi të kemi komunikim të ko pas koshëm bashkë për të ndjekur sigurisht në mënyrë të drejtë për drejtë agendën festive atje edhe pas momentit të vizitës dhe aktiviteteve në shtëpinë e Kongresit. Unë të falenderoj për këtë informacion para prak. Ndërkohë, në studion e Ditarit jemi rikthyer me kreun e lëvizjes për zhvillim kombëtar, zotin Dashamir Shehu, mirëdita dhe mirëseardhët. Zoti Shehi, 100 vjet parlamentarizëm në Shqipëri dhe ju jeni një nga figurat, a mund t'ju quajmë veteranet politikës shqiptare? Vërët si duaj, jam një njeri që kam 30 vjetë. 30 vjetë në politikë, dhe si e shihni sot jetën parlamentare pas 100 vjetë, është 1920 ku prevaloi demokracia, kështu vendosën aso kohë intelektualet e kombit. Me shumë trishtim, me thënë drejta, bile s'kishe një ftesë për shkuar këtu sot, dhe nuk shkova. Pse shoh me shumë trishtim, sepse mbas 100 vjetëve parlamentarizmin tonë me përfaqëson Zoti Ruçi. Me gjithë respektin për Zoti Ruçi, po është ish ministri i Roçës. E para punës. E dytë e punës, pas dje që ky parlament i jashtë gjyqë regioni votoi për këshilltarin Edi Ramës për të bërë krye-inspektor gjykatësi më i lartë i Shqipërisë. Kreu inspektoriatet lartë të drejtësisë. Dhe më thënë shërbëtori. Ne i farme në shërbëtor nuk është e turpshme atë i shërbet shtetit. Që i shërben të kryeministri pavarë për drejtësinë e pavarë e vendosi për krye-inspektor dhe ky parlamenti që duhet i ngjante parlamentit këtyre burrave me mustaqe, me kollare 100 vjet përpara, votoi me 100 vota. Përfshirë ato opozitarët tonë nderuar, ato kryeshërbëtorët. Zoti Shehu, a ka ndonjë ngjashmëri me këtë parlament që 100 vjet më parë? Absolutisht. Këto ishin paria e Shqipërisë. Pashallar, Beler, ato ishin paria. Sot janë shërbëtorët e Shqipërisë. Domethënë, të ardhur nga shtresat më të ulta, njerëzit më të paedukuar, shumë pak nga atë parlament i 140 vetësh, bën as bën 30 vetë që do të hyjnë në këto rrjesh. 30 vite në politikën shqiptare dhe më tha se shihni me trishtim. Shumë trishtim, shumë. Në fakt është e trisht ta dëgjosh nga ju. A është kontributi të gjitha palëve të politikës për këtë produkt sot? Për gjithë palëve, përfshirë edhe të nënshkruar. Dhe jam nga ato pak burra që e pranoj edhe gabimet e mia, fajet që kemi bërë. Gabimet e të gjithëve, për cilë të produktin këtu. Por prap kam një merit që disa gjëra i them si të vërteta sot e kësaj dite. Zoti Shehu, gjithçka ka një mundësi ose një formulë rikuperimi. Si mund të rikuperohemi ne? A duhet një revolucion e madh. Revolucion? Shumë, nga poshtë për gjithë institucionet e shtetit, sigurisht që duhet edhe pasaj edhe një evolucion, ose kjo s'bëhet me revolucion kultural për me vite, që është demokracia, si duhet i shërbejmë që shteti shqiptar, pse është i joni, punë gjatë. Sa larg etapës së një ndryshimi rrënjësor ju dukemi ne? Dhe kur flasë për ndryshim rrënjësor, nuk e kam fjalën vetëm për revolucion fizik, ndoshta edhe për mendsinë. Mendsinë rreth. Mendsinë në 30 vjet kemi pas kohë të bëjmë të gjithë zigzaget tona. Edhe fatkeqësisht nuk kemi mbërrit atje ku duhet. Them fatkeqësisht në kuptimin historik se ky popull mirë keq për te prapambetjes që ka, meritonte të ishte afruar Europës me një shpejtësi tjetër. Kjo është gjitha. Kemi pas shumë mundësi, është një vend akoma i pasur. Është një vend që i ri dhe po plaket për jetë politikave të këqija. Kur kemi hyrë në vitin 90, kur vinin të huajt investitorët, një nga gjërat që tregonim ne, se çdo tregonim, çfarë kishim ne. Midis kësaj që kemi minerale, kemi 7-8 lume, në një vend kaq të vogël, kemi det, fush, male. Thonim edhe një gjë që me gjithmonë ishte më e rëndësishme atë, kemi popullsinë më të re në Europë, sepse popullsia e Shqipërisë ishte mesatare, 29 vjeç. Element me cilin nuk mburremi dot më. Ja, sa dhe kemi 21. Megjithatë, Shqipëria ka ende pasuri për cilat mund flasi, por a do të jemi të aftë të menaxhojmë, mos ta abuzojmë me to nesër? Shikote, Shqipëria ta thash pasurinë më të madhe që kishte, domethënë demografinë e vet në një farë mënyrë, nuk e kam. Kjo është më rëndësishme. Të gjitha proceset i qojnë përpara njerëzit. Nuk i qojnë as minjerat e naftës, as të kromit e të qymyrit. Të me qenë do ishe bërë gjuhë përsik qëndra e botës, së është në pak. Edhe ne e shpërdorum këtë.
djemë të rinia e Shqipërisë, sot ndodhet jashtë, ndodhet më e kualifikuar se sa këtu, sepse ka bërë shkolla dhe atje, me zorë këthejnë brapë shumë pak me kokra, higin me mira, dhe sidomos vitet e fundit, në mbretërinë e Zotit Rama, ka ndodhë ky fenomen i çpopullimit të Shqipërisë. 100 vjet parlamentarizëm, megjithatë në prag të këtij përvjetori jubilar, Parlamenti shqiptar kaloi disa etapa të pazakonta, precedent kryeministri, opozitë në vjetër në rrugë, element i cili nuk ishte parë në historikun e parlamentarizmit shqiptar. Tashmë palët janë rikthyer në një tryezë me një motiv, reformën zgjedhore. Ju si e shihni rikthimin dhe si e shihni produktin e saj? A do të jetë një shtysë ndoshta për atë rikuperimin për cilin po ju flisja? Ajo është përtej kësaj, është më e madhe. Megjithatë, ne e konsiderojmë pozitive, jemi bashkangjitë kësaj. Si thosh, ide të PD-s, që ne kemi nevojë të ulemi, të negociojmë, kjo është normale. Demokraci mirë keq ato kemi përballë, të mirë që këto janë pala kontrapartia jonë politike, është Partia Socialiste, është Edi Rama, është Rilindja, na pëlqen me këto do të ulemi, për të filluar një nga proceset, domethënë, një element të atyre 9 pikave që i shkroi Bundestagu për ne. Shpresojmë që kjo të jetë pozitive dhe të hapi rrugë për ato 8 pika tjera, aq më tepër që në këtë vit Shqipëria ka dhe një kryepik që bëhen 10, siç është rindërtimi i Shqipërisë për nga tërmeti. Por megjithatë unë do të thoya, nga tërmeti Shqipërinë do ta ndërtojë çfarë do lloj qeverie. Se Shqipërinë e ndërton solidariteti njerëzor, historiku që kemi mbi shpinë, ka shumë elemente. Ne kemi për detyrë si politikanë të rindërtojmë institucionet e shtetit shqiptar. Kjo është betejë jonë e madhe, që ka filluar 100 vjet më parë dhe fatkeqësisht është mbyllur. Edhe rindërtimi ndoshta nis duke u rikthyer tek ato. E pika parë të paktën, por sa i përket kodit zgjedhor, reformës zgjedhore, do shikojmë deri ku do shkojë, sa e plot do jetë, kush do janë rezultatet, kemi 2 muaj përpara për këtë punë. Unë kam një farë optimizmi. Unë e di fort mirë që nuk mjafton reforma zgjedhore për të bërë një palë zgjedhje të mira, të lira, të ndershme. Pse? Po na duhet një policie depolitizuar, një sistem drejtësie që si thosh ti dënoj abuzuesin mbi zgjedhjet. Na duhet një ambient mediatik që të jetë i lirë mos i shërbejë qeverisë. Na duhet një atmosferë brenda botës ekonomisë që të mos bën shërbëtor të qeverisë janë ato milionerët e oligarkët paguajnë për votat e popullit. Na duhet një ambient që t'i ketë përzon ose t'i ketë trembur një pjesë të kriminalëve që me automatik në dorë dalin. Me kallash mbledhin votat e fugareve të Shqipërisë. Zoti Shehi, ju më thatë se jo të gjitha problemet e zgjedhjeve zgjidhen kështu me këtë reformë dhe me rekomandimet ose beodir. Megjithatë, së fundmi ka pasur palë të treta, të cilat kanë artikuluar idenë dhe nevojën për prekjen e sistemit. Ju si qëndroni me të? Shiko, po t'ishe për mund, do të kishe prek me kohë, do të kishe ndryshu. Por, kemi bërë një kompromis, të madhe, e kemi bërë me ndjeshmëri tonë, dhe me thënë, me gjaftotësin në një farë mënyrë, në cilën, në shkëmbim të një palë zgjedhjeve, të parakoshme, të largimit të këtij pushteti, të rryer për mua, për shqiptarët e tjerë mund të jetë shumë i lumtur. Kemi pranuar që me çfarë do lloj sistemi të hyjmë zgjedhje. Në qoftë se do hyjë në zgjedhjet 2021, unë gjykoj që ka kohë mjaftueshme për ta ndryshuar dhe sistemin, për t'i hapë rrugë emancipimit përgjithshëm politikës shqiptare dhe forcave të reja politike. Megjithatë, a është një garanci kaq e besueshme sa që mësohet nga palët e treta, opozita në parlament, shoqëria civile? A mund të niste ndryshime tek sistemi? Me këtë parlament që është jo. Prandaj ne themi gjë më imediate është të hymë në zgjedhje, të ndryshoj kjo lloj faqosje politike, po e themi, dhe një parlament i ri mund të bëjë ndryshimin e sistemit, ndryshimin e kushtetutës, thamë që kemi nevojë për ndryshime radikale, rrënjësore, në të gjithë strukturën e shtetit tonë. Edhe në elementet drejtësisë, se ta thash, kohët e fundit drejtësia po rrëshqet gjithnjë më shumë në duart e rinj. Dhe po flasim për drejtësinë e re. Për të rem, pra se të vjetrën e konsideruam, sikur s'vlen fare. Megjithatë, më thatë në zgjedhje me çdo lloj sistemi, zgjedhje të parakoshme, por a besoni se duke qenë se puna për reformën ka nisur, palët janë në tryezë, zgjedhjet nuk janë larg? Tani unë gjykoj që me këtë lloj reforme që kërkon 2 muaj deri me 15 mars, unë do ta kishe shkurtuar. Periudhën e punës. Absolutisht.
Besoni se do t'ja dalin palët deri në 15 mars? Në qoftë se ka vullnet politik, palët ja dalin jo 15 mars. Pra koha fizike nuk është problem? Jo, edhe me 15 shkurt, se shumica e këtyre tema që diskutohet janë diskutuar me kohë. Në qoftë se ka vullnet politik. Në qoftë se nuk ka vullnet politik, pastaj kjo do rrëshqasi si gjithë historitë shqiptare, edhe për te 15 mars. Vullnet politik do të thotë që sigurisht që majoranca nuk do në zgjedhje të reja, po vullnet politik do të thotë dhe gjë tjetër. Që edhe brenda opozitës ka elemente të cilët presin që dal nga dalë të rrëshqasim drejt 2021. Këtë quaj vullnet politiku. Po të ketë vullnet politiku, unë i nënshkruari dhe Shamir Shej, unë atë reforme mbyll për 2 javë. Sepse janë gjëra të ditura të njohura. Kemi 2 vjet, kemi ndenjë atje, një komision shumë i madh, më ekspert, më i zoti se sa ky që është tani, dhe unë gjykoj që s'ka më nevojë. Në qoftë se duhen 2 muaj për të negociuar politikisht, për të hapë shtratin, si me thënë, marrëveshjeve tjera, kjo është çështje tjetër. Por unë gjykoj për një reformë e cila nuk prek sistemin, 2 muaj për mua janë shumë, edhe kam bërë qartë, edhe miqve të mi opozitarë. Zotë Shehu, unë ju falenderoj që gjetët kohën të ishit të mëngjes tu dhe besoj urimet ju takojnë edhe juve në këtë përvjetor parlamentaristin. Me shumë kënaqësi. Faleminderit. Si parlamentar i vjetër, po ta thash. Faleminderit që ishit këtu sot. Gjithë trishtimin e 100 vjetë. Ndërkohë i rikthehemi të tjera zhvillimeve, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump e quajti fitore marrëveshjen mes Kosovës dhe Serbisë për nisjen e fluturimeve të drejtpërdrejta mes dy vendeve. Të gjithë thoshin se nuk bëj dot, por për herë të parë në një gjenerat do të ketë fluturime të drejtpërdrejta mes Serbisë dhe Kosovës. Një tjetër fitore, deklaroi Trump përmes një mesazhi në Twitter. Presidenti amerikan falenderoi ambasadorin Robert O'Brien, këshilltarin e sigurisë kombëtare të Shtëpisë së Bardhë dhe ambasadorin e SBA-s në Gjermani, Richard Grenell. Diplomatët amerikanë ndërmjetësuan të hënën nënshkrimin e marrëveshjes midis Kosovës dhe Serbisë për rivendosjen e linjës ajrore Prishtinë-Beograd në një përpjekje për përmirësimin e lidhjeve ekonomike mes dy vendeve. Marrëveshja u përshëndet nga përfaqësuesit e politikës në Kosovë, si presidenti Hashim Thaçi dhe kryeministri në detyrë Ramush Haradinaj. Duke ciklituar sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, kryeministri shqiptar Edi Rama tha se ky është një hap i rëndësishëm për qarkullimin më të lehtë të njerëzve e mallrave në Ballkanin Perëndimor. Në një postim tjetër, Rama thumboi Haradinajn duke thënë se bëri mirë që e përshëndeti këtë hap dhe se paqja është jetë e vështirë e nuk fitohet me mjetet e luftës. Europa Nostra del në mbrojtje të teatrit kombëtar. Presidenti i Zërit Lider për trashëgiminë kulturore në Europë shkrua një letër presidentit Meta, kryeministrit Rama dhe kryebashkiakut Veliaj që të mbrojnë këtë godinë me vlera për kulturën. Ka kaluar tani më shumë se një vit që kur betejë për teatrin kombëtar mori një tjetër dimension. E ndonë se 2 muaj më parë, Zëri Europian për mbrojtjen e kulturës, Europa Nostra e renditi teatrin kombëtar mes 14 vendeve më të rrezikuara. Sot një tjetër hap zyrtar nga ky institucion del në mbrojtje të godinës së teatrit kombëtar. Presidenti ekzekutiv i Europa Nostra, Herman Parzinger, u ka nisur letra sensibilizuese drejtuesve politik shqiptar në lidhje me shqetësimin për godinën. Në nëntor 2019, paneli korrespondues këshillues përzgjodhi në një listë të shkurtër 14 vendodhje nga të gjitha aplikimet për programin, vendodhjet më të rrezikuara, duke përfshirë teatrin kombëtar të Shqipërisë, duke u nisur nga vlerësimi unanim i shfaqur nga paneli këshillues, me probabilitet shumë të lartë teatri kombëtar do të përzgjidhej si një nga 7 vendodhjet më të rrezikuara. Duke konsideruar si plan alarmant, Parzinger thot se teatri kombëtar ka rëndësi të madhe kulturore dhe arkitekturore, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Europë. Këtë shqetësim ai ia përcjell presidentit Meta, kryeministrit Rama dhe kryebashkiakut Veliaj. Asnjë nga 29 vendodhjet e përzgjedhura më parë në programin 7 vendodhjet më të rrezikuara nuk është prishur apo do të ishte risi nëse një fat i tillë i mjerueshëm do të ishte rezervuar për teatrin kombëtar të Shqipërisë, me gjithë mbështetjen e treguar në nivel kombëtar dhe evropian. Ne sërish shpresojmë shumë që mund të kemi mbështetjen tuaj aktive në mbajtjen dhe zhvillimin e teatrit kombëtar të Shqipërisë. Amfiteatri Durrësit dhe kishat post-bizantine në Voskopoj dhe Vithkuq kanë qenë 2 raste të tjera kur Europa Nostra
ka ndërhyrë për Shqipërinë dhe ka gjetur bashkëpunim me politikën shqiptare. Struktura e posaçme antikorrupsion mbylli hetimet dhe dërgoi në gjyq një nga fraksionet e dosjes 339. Mes 25 personave të pandehur, mësohet se janë vëllezërit Astrid dhe Altina Vdyli nga Shiaku. Të pandehurit akuzohen për grup të strukturuar kriminal, trafik droge dhe pastrim parash. E ndarë në fraksionin, çështja po heton dhe krimin elektoral. Deri më tani janë sekuestruar pasuri të paluajtshme me një vlerë prej rreth 5 milion eurosh për grupin që është në hetim. Gjatë hetimit të këtij procedimi penal janë ngritur akuza dhe dërguar për gjykim edhe 38 të pandehur të tjerë për të cilët vazhdon gjykimi. Ndërsa prokuroria e posaçme mori në pyetje doktorin Artan Koni, i cili denoncoi abuzimet me koncesionin e sterilizimit. Ky është hapi i parë që ndërmerr SPAK në lidhje me kallëzimin e parë për një nga koncesionet më të diskutuara të qeverisë Rama. Mjeku Artan Koni është i pari që është marrë në pyetje nga SPAK në lidhje me koncesionin e mjeteve të sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale, një muaj pas kallëzimit të bërë në prokurori. Si një nga kallëzuesit e këtij koncesioni, më shumë për të marrë detaje se si janë bërë këto llogaritje si ekspert i fushës që jam dhe i sqarova mënyrën ose disa detaje më të hollësishme si është bërë gjithë kjo llogari. Pas dëshmisë dhe në prokurori, mjeku Koni tha se është pyetur mbi të dhënat shkresore që ka rreth dyshimeve të këtij akti korruptiv. Ishte një deklarat për të ndihmuar prokurorët se si bëhet llogaritja në fushën e mjekësisë për sa i përket sterilizimit. Koni tha se prokuroria duhet të përcaktojë nëse ka apo jo një dëm financiar. Është vërtet një koncesion korruptiv dhe cilët janë fajtorët nëse ka. Dhe baza kryesore është llogaria, janë kostot ekonomike, një koncesion që është për të cilin paguajmë 17 milion euro në vit, por ndërkohë që vetëm për një set kirurgjikal neve kosto na del 2.4 euro, ne koncesionit i paguajmë 190 euro. Për këtë kallëzim pritet të merrë në pyetje dhe përfaqësues të nismës thurje, ndërsa ish-ministri në detyrë Ilir Beqaj do të jetë personi i fundit që do të merret në pyetje nga SPAK. Është momenti për të njohur me zhvillimet nga politika e Kosovës. Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dekretoi zyrtarisht Albin Kurtin si kryeministër për formimin e qeverisë së re. Kryetari i Lëvizjes Vetëvendosje refuzoi takimin me kreun e shtetit, i cili dërgoi dokumentin zyrtar me post. Kurti ka kohë 15 ditë për të prezantuar qeverinë e tij në kuvent. Në të kundërt, Kosova shkon sërish në zgjedhje. Ndërkohë, Vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë shkëmbyer replika në distancë dhe ftuan njëri tjetrin që të takohen për të finalizuar marrëveshjen për bashkëqeverisje. Albin Kurti kërkoi që të shmangen ultimatumet, ndërsa Vjosa Osmani e kritikoi videomesazhin e tij. Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës shkëmbyen replika në distancë pas dekretimit të Albin Kurtit si kryeministër për formimin e qeverisë së re. Kryetari i partisë fituese të zgjedhjeve të parakohshme të 6 shtetorit ju drejtua LDK-s me një tjetër videomesazh. Kurti bëri me dije se nuk pranon propozimin e fundit të LDK-s, ndërsa fton partinë e Isa Mustafës që të heqë dorë nga ultimatumet dhe fton në takim për të finalizuar marrëveshjen për bashkëqeverisje. Qëndrimi se takohemi vetëm për ceremoninë e nënshkrimit të marrëveshjes, pra qasja merre ose lëre, do të thotë lëre. Unë besoj se ne mund të kthehemi dhe kemi detyrim ndaj të gjithë jush që të kthehemi në tavolinë e bisedimeve, për të mos dalë nga ajo deri në gjetjen e një gjuhë të përbashkët dhe arritjen e marrëveshjes sot. Të dekretuarit kryeministër ju kundërpërgjigj deputetja e LDK-s Vjosa Osmani në një prononcim për median Ekonomia Online. Unë nuk besoj që kjo qasje i ndihmon arritjes së marrëveshjes. Përkundrazi, palët duhet të ulen me synimin për të gjetë një mes, për të gjetë një kompromis. Ndërkohë Vetëvendosje dhe LDK prej muajsh po negociojnë marrëveshjen për bashkëqeverisje, por pa mundur ta finalizojnë atë. Gërçi mes palëve qëndron në ndarjen e posteve zyrtare, me zgjedhjen e Glauk Konjufcës kryetar kuvendi që lëkundi balancën e arritur.
LDK kërkon që posti i presidentit t'u takojë atyre, ndërsa vetëvendosje thotë se është ende herët për të diskutuar një gjë të tillë. Ndërsa kategoria superiore rinis këtë të martë me klubet që rikthehen në fushën e blertë për t'i dhënë fund fazës së dytë të kampionatit. Skënderbeu pret kampionët e Partizanit, të cilët do të luajnë për herë të parë këtë sezon në urdhrat e trajnerit të ri Adolfo Sormani në një ndeshje zyrtare. Ndërsa klubet i kanë dhënë fund përgatitjeve dimërore, por jo merkatos së janarit, java e 18 e superiores nis me një herë me duele interesante dhe me histori nga pas, si ai mes Skënderbeut dhe Partizanit. Në Korçë kërkohen 3 pikët, si nga trajneri i ri të kuqve Adolfo Sormani, për të cilin do të jetë ndeshja e parë këtë sezon, ashtu edhe nga tekniku i Skënderbeut Ilir Daja. La testa è quella che fa funzionare le gambe, per cui ekipi aktual ka më shumë potencial se ai para 3 viteve. Është një grup i ri që mund të rritet. Për mua lojtarët që kam në dispozicion janë më të mirët. Nisur nga ajo që kemi parë deri në këtë pjesë të sezonit, Kuksi dhe Tirana do të jenë rivalët tanë për titull. E përgatis skuadrën gjithmonë për 3 pikët. Sikurse Skënderbeu, kam respekt për të gjithë kundërshtarët, i quaj të gjithë të barabartë. Nesër kemi një ndeshje të vështirë kundrejt Partizanit. Vështirësia qëndron edhe në faktin sepse ka një staf të ri që nuk është prezantuar bashkë me ekipin në asnjë ndeshje zyrtare dhe është e para që do na duhet që të marrim informacion nëpërmjet lojës. Vllaznia ndërkohë, një ndër skuadrat më aktive në merkato përballet me flamurtarin e vendit të fundit, që prej nisjes së sezonit nuk arrin të largojë krizën. Jam i lumtur me hyrjedaljet në merkato, megjithatë pres një përgjigje nga klubi për 1 ose 2 afrime të tjera. Me flamurtarin është një ndeshje e rëndësishme, duhet bëjmë kujdes. Nuk e di problemin e tyre me FIFA, por ne duhet mendojmë vetëm për 3 pikët. Kemi një skuadër më të mirë se 6 muajt e kaluar, ndaj pretendojmë Europën. Në duelin tjetër të kësaj të martë, do të luhet edhe Teuta Laçi me Kurbinasit që pas 2 humbjeve me radhë kërkojnë kthesën përballë një Teute me pretendime këtë sezon. Na u duk një mëngjes i ftohtë, por sa janë realisht temperaturat dhe çfarë na pret në orët e ardhshme, na e thotë në parashikimin e saj meteorologja jon Tanja Porja, mirë se vjen. Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues të A2CNN. Në fakt mëngjesi sotëm ka nisur me kthjellime dhe e tillë do të jetë gjithë dita, por vlen të theksoj që temperaturat kanë shënuar një rënje, vlerat negative 0 deri në -2 kanë zbritur deri në zonën e ulët, vetëm Bregdeti ka shpëtuar me vlera pozitive në mëngjesin e sotëm, edhe mesdita megjithëse do të jetë me diell nuk sjell ndryshime të vlerave termike, mbetet maksimumi rreth 12-13 gradë Celsius në rang territori. Do doja të theksoj që të gjitha kryeqytetet e Europës jugore në këtë moment e para rreth orës 9:30 janë në vlera 3-4 gradë Celsius, kërë ndryshe situata në veritë e Europës ku kryeqytetet skandinave po edhe qytetet e Europës veriindore kanë temperatura të paktën 4 gradë më lartë se sa Tirana dhe Roma, Stambolli apo Madridi. E tillë është situata në Europë ku temperaturat e ulta kanë përfshirë 90% të Europës përjashtuar vetëm skajin verior të saj. Megjithatë, do të kemi më të kthjellë sot edhe në ditët në vijim, të paktën deri ditën e shtunë. Nesër në mëngjes presim një rritje të ndjeshme të temperaturave të paktën me 2-3 gradë në të gjithë territorin shqiptar. Pritet që Bregdeti dhe zona e ulët të kalojnë në vlera pozitive gjithë kjo zonë, por të kemi temperatura nga -6, -7 që priten që është minimumi i ditës së sotme në zonat e thella malore, nesër të mos jemi më poshtë se sa -3 apo -4. Megjithatë, rreshje nuk duke në horizont të paktën deri nga data 24-25. Alba, ky është informacioni deri në këto momente. Tanja, ne të falenderojmë që ishe edhe këtë mëngjes me ne. Ndërkohë bashkëkrishojmë zhvillimet kryesore të këtij ditari. 21 janar 2020 dhe si sot 100 vjet më parë u mbajt Kongresi i Lushnjës. Në lidhje me këtë datë, por edhe një shekull ku vend parlamentare e ish parlamentar janë thirrur sot në selin ku mbajt Kongresi. Gjatë ditës do të mbahet edhe një konferencë shkencore. Një person ka mbetur i vdekur mbrëm pasi u qellua me armë zjarri në zonën e Astirit në Tiranë. Persona ende të paidentifikuar ekzekutuan me armë Bilson Tafçiun, rreth 28 vjeç, i cili ka gjetur vdekjen. Tjetër antar i bandës së Durrësit përfitoi ulje dënimi dhe u lirua nga burgu. Sardian Sulejmani, bashkëpunëtori i Endrit Dokles me atentatet në Durrës, përfitoi 4 vjet e 10 muaj ulje dënimi dhe u la i lirë nga gjykata e Fierit.
Organizata lider në mbrojtjen e trashëgimisë kulturore në Europë shkrua një letër tjetër kryeministrit Rama, kryebashkiakut Veliaj dhe presidentit Meta për mbrojtjen e teatrit kombëtar. Godina u rendit ndër objektet më të rrezikuara të trashëgimisë kulturore në Europë. Hashim Thaçi shpall dekretimin e Albin Kurtit për kryeministër. Lideri i vetëvendosjes ka 2 avafat për formimin e qeverisë. Kurti refuzoi takimin me Thaçin dhe kërkoi marrëveshje pa ultimatume me LDK-n. Dhe kjo ishte e gjitha e përgatitur për mëngjesin e sotëm. Bashkë ritakohemi sërish në orën 13. Deri atëherë, vazhdoni qëndroni me A2 CNN.